Dy veta qeveria, dy veta parlamenti, duhet puthësh dorën e këtij që do të votojë ky grupi parlamentar, dorën e atij që bordet janë demode zoti Lesi. Vjen keq po e them. Po bordet janë bordet janë gjë tjetër se gazetarist. Ne duhet besojmë ke instrumentat rregullues. Kolege, nuk thash. Ne duhet të njohim ligjin për hapësirën virtuale dhe duhet ta ushtrojmë. Mund të dëgjosh pak, mund të dëgjosh. Po ja dëgjova. Unë po them për bordet kullimi, them për bordet gazetarësh që kanë integritet. Kan CV, kan Në qose ti me lejon, në këtë bot kaotike, në qose nuk vendos regula të prera korekte, kjo loj rëmuje kaotike, do të shkryje nesër për ty, për nesër për mua, do sa jo e qatë të doje. Është blokuar, është apsira është reguluar me ligj kombëtar dhe ndërkombëtar. Problemi është ta njohim dhe ta aplikojmë.